Ndela Çoveri, bashkëshorti i Arben me Skutit, i cili u arrestua pak ditë më parë për mashtrim me anë të mikrokredive, ka kërkuar të tërheqë në Bankën Kombëtare Tregtare 1 milion euro. Mesa duket ajo po përpiqet të mbledh fshe dhe largoj paratë e fituara nëpërmjet mashtrimit të shqiptarëve. Një punonjës nga Arkim Shkarkimi është arrestuar ditën e dishme nga policia pasi vodi në bagazhet e një udhëtari një orë me vlerën e 20.000 eurove. Policia ka arritur të sekuestrojë orën e vjedhur nga 24-vjeçari Klajdi Qerimi. Ditën e sotme një 28-vjeçar ka humbur jetën teksa po punonte në një pallat në ndërtim. Rastet e aksidenteve në punë me pasoja fatale për jetën janë shtuar kohët e fundit për shkak të kushteve të pasigurta. Avioni i Qatar Airways u godit nga turbulenca duke shënuar 12 të plagosur. Ky ishte rasti i dytë brenda pak ditësh ku u shënua një tjetër viktim në avionin që po udhëtonte nga Londra për në Singapur. Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TV-u. Entela Çoveri, bashkëshorti Arben me Skutit, i cili u arrestua pak ditë më parë për mashtrim me anë të mikrokredive, ka kërkuar të tërheqë nga Banka Kombëtare Tregtare 1 milion euro. Me sa duket ajo po përpiqet të mbledh fshe apo largoj paratë e fituara me anë të mashtrimit, të cilat janë të shqiptarëve. Entela Çoveri, bashkëshorti Arben me Skutit, mashtruesit të mikrokredive që u arrestua pak ditë më parë, ka nisur lëvizjet për mbledhjen, fshehjen dhe largimin e parave që janë produkti skemës mashtruese në mbledhjen e mikrokredive. Çoveri me profesion notere dhe përfshirë në skemën e mashtrimit dhe përmbarimit, pra vjedhjes së pasurive, ka tentuar të tërheqë nga Banka Kombëtare Tregtare 1 milion euro nga frika e sekuestrimit. Mediat raportojnë se Çoveri po ndihmohet për të tërhequr dhe larguar parat nga njerëzit e besuar të drejtorit turko-pakistanes të BKT-s Sehan Pensabligil. Çoveri në të rizon të grabitjen e pasurive të qytetarve, ajo vepron të brenda zyrave të MTA final, por mashtron të si kur vepron të në Kavaj, në një ambient që rezulton pasticëri. Si pas prokurorisë të Tiranës, nga aktet e administruara rezulton se Mikrokredit Albania, ADCA, SHP, ZIG, FS, FLESH, kanë marrë nga banka Prokredit 3.999 kredit të konsideruara të këqija, dhe të pashlyera ndër vite me një shumë totale prej 7.299.000 euro dhe përdorën një skem shtrënguese të kredimarjes, ku në përmjet vjedhjes u imponohej debitorve që kishin borxhe të vjetra në bank të më rimernin kredi edhe pse nuk kishin mundësi shlyerje, si dhe u blokonin nga shoqëritë përmbarimore, rrogat, pronat apo makinat. Për likuidimin e këtyre kredive të blera nga MCA, dyshohet se është përdorur vjedhja, duke i detyruar kreditorët që të marrin kredit reja pranë këtij institucionin financiar për të zhbllokuar të vjetrën, që përsëri e dispononte si portofol agjencia financiare MCA. Ditën e sotme një 28-vjeçar ka humbur jetën teksa po punonte në një pallat në ndërtim. Rastet e aksidenteve në punë janë shtuar shumë kohë të fundit për shkak të kushteve të pasigurta. Kjo javë ka nisur me një ngjarje të rëndë. Një 28-vjeçar ka rënë nga pallati ku punonte duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Sipas njoftimit të policisë, ditën e sotme rreth orës 8:20 në rrugën Aleksandër Mojsiu, në një pallat në ndërtim e sipër duke punuar, ka rënë nga lartësia shtetasi me iniciale AF, 28 vjeç, i cili si pasojë e dëmtimeve të marra ka humbur jetën. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Aksidentet në vendin e punës me pasoj vdekjen janë shtuar më së fundmi për shkak të kushteve të pasigurta. Ky është aksidenti i tretë në punë brenda muajit maj. Tre punonjës kanë humbur jetën tragjikisht në ndërtim, 28-vjeçari në Tiranë dhe dy punonjës të tjerë në Lezhë. Këngëtari Amar Ismani, 27 vjeç, ka humbur jetën mbrëmjen e dieshme si pasojë e një konflikti ku ai mbeti i vrarë. Gjithashtu dhe tre persona të tjerë kanë mbetur të plagosur. Amar Ismani, këngëtar dhe blogger i njohur në Shkup, është vrarë me armë zjarri gjatë një përleshje mbrëmjen e kaluar. Iriu, i cili kishte pak ditë që ishte fejuar, është vrarë mbrëmjen e kaluar në Shkup në rrugën e njohur si rruga e plastikave. Nga ky sherr, motivet e të cilit ende nuk dihen, kanë mbetur të plagosur edhe tre persona të tjerë. Familjarët e 29-vjeçarit kanë konfirmuar vdekjen e tij përmes rrjeteve sociale. Të Allahut jemi, tek ai do të kthehemi. Me zemër të thyer të pikëlluar, ju njoftojmë se ka ndëruar je djali, vëllau jon, Amar Ismani. Ceremonia e varrimit do të bëhet sot me namazin e Iqindis në xhamin e Çajirit dhe pastaj të varrezave në Butel, kanë shkruar familjarët në Facebook.
Një 42 vjeçar është gjetur i pajet në autostradën Kavaj Durrës, dyshohet se ai është përplasur nga një automjet i paidentifikuar. Një 42 vjeçar është gjetur pa shenja jetë në aksin Kavaj Durrës pranë malit të Robit. Policia njofton se 42 vjeçari identifikuar me iniciale NH dyshohet se është përplasur nga një automjet ende i paidentifikuar. Hetuesit po shikojnë kamerat e sigurisë për të bërë të mundur identifikimin e automjetit, kapjen dhe arrestimin e drejtuesit të tij. Sipas informacionit të policisë, në orët e para të mëngjesit të dieshëm, në autostradën Kavaj Durrës, në afërsi të malit të Robit, është gjetur pa shenja jete shtetasi NH, 42 vjeç, banues në Lushnjë. Nga veprimet e para dyshohet se është përplasur nga një automjet ende i paidentifikuar. Një punonjës ngarkim shkarkimi është arrestuar ditën e dishme nga policia pasi vodhi në bagazhet e një udhëtari një orë me vlerën e 20.000 eurove. Policia ka arritur të sekuestroj orën e vjedhur nga 24 vjeçari Klajdi Qerimi. Një 24 vjeçar punonjës në aeroportin e Rinasit është arrestuar nga policia pasi ka vjedhur në çantën e një pasagjeri orën me vlerë 20.000 euro. Policia njofton se pas kallëzimit të depozituar nga një 30 vjeçar se kushëriri i tij, i cili kishte udhëtuar nga Rinasi drejt Athinës, i kishin vjedhur një orë të kushtueshme të cilën e mbante në bagazhe. Pas kërkimeve u vure se autori i kësaj vjedhje ishte shtetasi me iniciale KQ me detyrë punonjës i sektorit të ngarkim shkërkimit të bagazheve në vend qëndrimin e avioneve. Çmimet e perimeve pritet të kenë rënje pasi në këtë periudhë serat janë në kulmin e prodhimit të tyre, ndërkohë prodhuesit shprehen optimist për ardhjen e turistëve dhe emigrantëve të cilët do të rrisin kërkesën për prodhime bujqësore. Me ardhjen e sezonit veror, prodhimi i frutave dhe perimeve në sasi arrin kulmin e tij. Kjo sjell uljen e çmimeve për disa produkte. Siç e keni vënë re, ulje të çmimit për shkak të kërkesës së lartë ka pësuar domatia dhe kastraveci, perimet më të përdorura në këtë stin. Sa i përket këtij tregu, në kryeqytet ka një rënje të kërkesës për shkak se gjatë muajve të verës shumica e qytetarëve largohen për pushime, por edhe studentët largohen nga Tirana. Megjithatë, prodhuesit shprehen optimist për ardhjen e të huajve apo emigrantëve të cilët mund të mbajnë disi të stabilizuar kërkesën për produktet. Sipas të dhënave të Instat, importi i zerzavateve në vlerë u rrit me 73% në 4 mujorin e parë të vitit 2024 në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritje me 25% kishte edhe importi i frutave në të njëjtën periudhë. Në anën tjetër, eksportet e zerzavateve shënuan rritje vjetore me vlerën e 12% nga janari në mars të këtij viti, ndërsa frutat shënuan rënje me 5.5%. Eksporti i zerzavateve në vlerë ishte me 4.2 miliard lek nga janari deri në prill të këtij viti, dhe importi tyre ishte me 2.1 miliard lek. Shqetësues është fakti se pothuajse nuk ekzistojnë tregjet e fshatarëve që më parë shisnin prodhimet e tyre bujqësore dhe blektorale, duke bërë që tashmë shumë bujq të kthehen nga prodhues në konsumator. Avioni i Qatar Airways u godit nga turbulenca duke shënuar 12 të plagosur. Ky është rasti i dytë brenda pak ditësh ku shënua një viktim në avionin që udhëtonte nga Londra për në Singapur. Rreth 12 pasagjerë u plagosën pasi avioni i Qatar Airways nga Doha në Dublin u godit nga turbulencat. Ky është rasti i dytë brenda pak ditësh pasi sa jep me një viktim në avionin që udhëtonte nga Londra për në Singapur. Avioni u ul në Dublin pak para orës 13 me orën lokale, u prit nga shërbimet e urgjencës duke përfshirë policinë e aeroportit dhe zjarfikset. Aeroporti i Dublinit njoftoi se 6 pasagjerë dhe 6 anëtarë të ekuipazhit u plagosën. Fluturimi i QR 107 i Qatar Airways përjetoi turbulenca gjatë fluturimit mbi Turqi, thuhet në deklaratë. Ky popull për arsye të mënyrës se si kishin arritur një nivel luksi, pasurinë që ato e kishin filluan të shtyjë këto njerëz në dëfrime të cilat nuk i jepnin më kënaqësi gjendja normale se si ato e ushtronin vazhdimin e këtij instikti. Gjë e cila prodhoi një devijancë që krijuan popull që martoheshin vetëm burra me burra dhe vetëm gra me gra. Në atë popull, si pa ka dhe Biblia dhe Kurani, ishte një profet me emrin Lot, të cilit i kërkonin mëngull që vajzat e ti të martohen me vajza dhe mysafir që vinin të ka i, se ishte profet, të i martohen me djem. Dhe se përshku dhe Biblia dhe Kurani që erdhen engjuj që ta lemërin
që ky popull të dënohet, sepse i kishte kaluar gjithë kufin, pa kishte kthyr këtë mënyrë edhe në simbolik të jetës. Pra, simbolika e qytetit kështu ishte me këto pikpamje instinktive. Mënyra si kishin shtyp monedhat kështu ishte, mënyra si kishin vizatuar pikturat kryesore kështu ishte. Arti vetëm për këtë fliste, muzika vetëm për këtë fliste, çdo gjë vetëm për këtë punë funksiononte. Pra ishte një qytet që i kishte kaluar të gjitha limitet. Dhe Zoti thotë, çfarë keni thotë që nuk merrni atë që ka kriju Zoti në natyrshmëri? Dhe ju thotë keni devijuar në këtë pikë sa popull i çthurur dhe i keq jeni bërë. Kene kalu limitet tue, njërzore dhe ajo që ka shë natyrshme për njëri ju. Dhe Zotit, si që si alatje, që të popullet ka dënuar me, si që njëfët në popullin e Pompejit, që është një popullet dënuar me vulkan. Zonja dhe zotrin, ka qënë kjo gjithë shka përgatitur për këte edicion informativ, ju falenderojnë për vëmëndion tua i bashkëmëru të kofshët.